Jemi rikthyer këtu në studio, vazhdojmë të flasim sot për kanellën, produktin e ditës së sotme, me të cilin kemi gatuar dy receta deri tani. Kemi bërë disa cookies dhe një kek që kemi ende në furrë. Ndërkohë do të vazhdojmë me recetën e tretë me ordin dhe anjezën. Do të bëjmë panakota tani. Po, tani do bëjmë panakota. Panakota është një krem neutral. Mm-hmm. Ne mund ta bëjmë me çfarëdo lloj shije që dëshirojmë. Ideja sot ne kemi zgjedhur kanellën. Po. Dhe kështu që fillojmë duke prezantuar produktet. Produkti i parë është qumshi po me panën bashk, janë një masë gjysë për gjysë, 250 gram me 250 gram. Po. Pastaj kemi sheqerin 50 gram, mm-hmm. kemi pjesën e gelatinës 10 gram, edhe pa kanel 10 deri 15 gram, jo më shumë. Mm, më bukur shumë. Ideja. Po ku shkoje rafsja brumit, se s'po e kuptoj unë. Tani nuk në nevojitet më, për arsyen e vetme që e kemi pjesën e të ngrotit. Ah, kemi në me të ngrotë, okej, okay, bukur. Vazhdoj me procedurën. Ta. Se për një moment po mendoja të blija një rafse dhe të bëja pasticier. Dhe ishte sidhur si të matë. Zakoni shumë mbëlsira, këtë pamjen e kam të parë, ku tek qumshti dhe tek pana hedhim edhe një shkop kanell për shembull. Po mund ta hedhim dhe atë dhe ajo lëshon aromën. Uh-huh. Dhe ideja është në fund e heqim, por si fillim ajo lëshon shumë aromë. Mm-hmm. Edhe tek çajrat në fakt pasdite që bëni në shtëpit tuaja, un kam zbuluar një çaj tani që po e pi çdo pasdite pothuajse. Ha, më një zotë, ti je gjithë. Marrenën e çajit, në brëndësihet të gjitha llojet e frutave që kam. Edhe hedh një shkop kanelle brenda, teksa vlon edhe si quhet gjinxhifil, karafil. Karafil, e. Dhe pak karafil dhe gjinxherin sigurisht edhe bëhet shumë mirë. Tani ty tani pse të ka shkuar mendja që ta bësh të çajin, ke blerë ndonjë çajtore të re? Ke blerë një çajnik. Çajnik të ri? Po, kjo është. Apo ke zbuluar kanellën? Kam blerë çajnik të ri. I bukur shumë ishte me qera fjala. E ke parë në Instagram. Po sigurisht, ku do të shohë tjetër unë ti në shtëpi s'më ke ftuar ndonjë. Sigur thjetë hajde dhe serdha. Vazhdoj me pjesën e sheqerit që hedhim pasi e shikojmë që është ngrohur pak masa e lëngshme. E trazojmë në mënyrë që të tretet. Dhe në fund fare të hedhim gelatinën, është pikërisht ajo gelatina që krijon atë masën, mpiksjen e produktit të panakotës në këtë rast. Gelatina përdoret vetëm tek panakota apo edhe te cheesecake-u me raste? Gelatina ka funksion për piksjen e produkteve dhe mund përdoret si te panakota, si te muset, si te pjesa e te muset. Ja, stop, stop, kremrat. nuk bëhet emisioni, u doq keku. Seriozisht? Sa u të rëmë? Në doja shumë të shikohit fytyrën e Ordit. Për pak të besova edhe unë. Ta është se i ku keku. Po fute këtë fjallën stop, gjithë më bëhet e besu e shme si të rata. Më falni që ju është përqendrova. Po, ku e lam? E lam të panakota. E cila nuk ka këmë, se ndryshe që ti ku do t'i kishte. Ideja tani që shikojmë që qumshi është ngrohë, kjo duhet t'ari edhe në një temperaturë diku te 60 grad, 65 grad, sa dhe gishti mund ta duroj pak. Pa. Dhe pastaj i shtojmë pjesën e gelatinës. Gelatina futet në ujë që të zbutet. Sa gram kemi gelatinë? 10 gram. 10 gram. Sa e tmeshme më duket kjo gelatina, më duket si plastik, sikur do hash plastmas. Ndërkohë, mund t'i rinte gelatina plur. Sikur do hash polietilen. Po, dhe gelatin plur mund t'i hidhet, nuk ka asnjë lloj problemi. Tani sipas te kush? Dinga merret gelatina? E di nga merret? Nga frutat. A është pistit? Jo, jo. Nga merret? Gelatina merret nga pjesa e kockave të kafshve, që mund të jetë lopa, mund të jetë demi, ose gelatin tjetër është gelatina e peshkut, që merret nga këto pjesët e mbetjeve, fosilet. Shmëse, po pse e dhja unë që ishtë gelatina ishte pistit? Apo, s'ka në asë gjithë një gjashme, përsa ko merret nga pas ka munges informacioni. Lutem shumë, na i thoni këto, se dolem shumë. Tani pasi është ngrohtë. Ja jeni baras të dy. Ë, ti me kekun që e trembe. Po, u bëm baras. Se nisa të bëja një pyetje dhe u kujtova. Tani, si është më mirë ta përdorim kanellën, flur apo shkop? Ideja është varet nga funksionin që ne do e përdorim. Te pjesa për shembull e sherbetrave ose te pjesa e kremrave që e lëm sa për të marrë aromë, mund ta përdorim shkop. Kurse në pjesën e kremrave që duam të japim shije, e përdorim flur. Ndërkohë që një shije shumë të mirë kanella, se më kujtua tani nga pjesa e bardhë që kemi në tenxhere, jep edhe sultjaçit. Ç'është? Sultjaçit. Ti e thua me këtë emër njerëja një dhe që më shta kuptoj, sultjaç. Për një sultjaç. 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 Duke si terë miri, dhe që është kjo pjatë e rejë që ka dalë. E, rimere me ju unë të shikoj keku njerë. Shif keku të njerë ato që bëhet.
është bërë këtë gjë. Është bërë. E po fikë atëherë se mora digjet edhe. Do të një minutë për të qenë të sigurt. Edhe u bë kjo kaq ishte? Po kaq. Tani vetëm është koha e mpiksjes. Sa duhet të qëndroj për të mpiksur? Imagjinoni, keni një dark në familjen tuaj dhe pa anakotën mund ta bëni shumë shpejt, shumë thjesht, ndërkohë sapo ka mbaruar darka, ju mjafton të keni vënë pak më përpara për bërësit, që është qumshti i kombinuar me panën, pak kanell dhe gelatinën. Edhe kemi gati, po shqeqer, edhe pak shqeqer. Dhe pastaj duhet ta pim ne këtë me gotë apo si të funksionojë? Jo, në çastin që ne e lëm në frigorifer freskus ose ngrirës, po freskus e lëm. A duhet ta fushim në frigorifer? Po, më sa pastaj pinim direkt. Jo, e fusim në frigorifer, ajo aty mpikset dhe krijohet si një masë si puding. Edhe aty pastaj mund ta konsumoj me një lukë. Bukur shumë. Ndërkohë ne, momentin që e hedhim te gota, e lëm pak jashtë, ata ambientohet, që mos se vendosim direkt të nxehtë në frigorifer, sepse nuk është mirë. Na thyet gota. Mund t'i vendosim një lukë edhe ta përfshijmë. Son një shok termik nga ngrëdha në të ftohtë. Por sigurisht nuk kështu e kanë dëgjuar që prishet dhe frigoriferi. Po, prishet frigoriferi, prishen gotat, çdo gjë prishet, nuk prishen dhëmbët. Kur ishim të vegjël thoshim, mos e jet çajin aty se thyet, po filxhanin pra të punë ishte. Vendosi lugën, vendosi lugën brenda se. Po thotë të thyet filxhanin çajit nga çaji. Aq shumë frikishim se mona prishej kompleti me 6 filxhane. Një panakota me kanell, zakonisht panakota bëhet vetëm me atë masën kremoze të bardhë dhe në sipërfaqe luaj me disa lloje kremrash, shurupras, gjelrash. Gjelrash më shumë, që janë pjesa e glaseve. Glase. Sa e bukur është kjo glaseja, kemi bërë njërë në studio. Glaseja është pjesa kryesore, do me thënë që mund të shërbet lartë e panakota, ose... E bërë me fruta pylli për shumë dhe është shumë e mirë. Pjesa e frutave është shumë e përdorshme për panakota. Ideja është që këto t'i fusim në frigorifer, t'i lëm pak të pushojnë edhe pastaj t'i shërbejmë. Ndërkohë që ne kemi edhe kekun gati, një kek me ara, me kanell, i thjesht fare. Të ndihmojon të hapë të? Jo, tani që është i nxehtë, ajo duhet të lëm pak sa të qetësohet dhe pastaj i bën hapje në mënyrë që mos të prishet si kek. Megjithatë, ideja kuptohet. Jo, që ideja kuptohet, po unë thashë ta kishim hapur e ta kishim ngrënë. Vetëm kapi aty, merr dhe një dorë stishtë. Ja, s'ka nevojë. Adhuruar. Lori ju një dashur. Da që unë marrëdhënien me keku unë e kam kështu shumë të mira një dhe ja, nuk u prish fare. Kë kë një njëri? Keku po suon dhe i ngrot në kajtë. Êshtë masë e vogël pra ndërin. Sa i bukur doli. Po mirë atëre, edhe e dekorojmë pak. Aman mos ta e bëjmë me plur, aman nuk ta e bëjmë me kanel pak. Nuk e bëjmë, nuk e prekem fare. Shumë mirë. E ordë, po ishe fantastik. Në knaqe shumë. Praktik, recetat shpejta, pa bërë dëme të mëdhaja dhe mbi të gjitha të shishme. Jo garantoj unë se provova kukit. Mirar që në studion tonë. Tani është momenti që ne të ndjekim një tjetër klip i cili na një me një recet të ndryshe me kombinimin e kanelës në brëndësi. Përshëndetje, unë quhem Ilir Hysaj dhe jam shef pasuqërie. Unë sot do të përgatis një recet me kanelë. Atëre, sot do të përgatisim çokoladë të zezë, të mbushur me ganash dhe me mjaltë dhe kanelë. Atëre, në fillim fare, ne do përgatisim ganashin, i cili përbëhet nga përgatitet me pana shtazore, 85%. Do të vendosim zjarë të ngrohim, mjalt shumë lulesh. Kremin bashkë me mjaltin do të vendosim ngrohet në zjarë. Ndërkohë, atëre kemi marë çokoladë qumshi, 45%. Pasi kemi hedhur çokoladën e qumshit, marrim panën e ngrohtë dhe e hedhim me ngadalë tek çokolada. Dhe fillojmë ta përzim. Ndërkohë shtojmë dhe gjalpin, ma një lumë gjallë.
dhe shtojmë dhe kanelën. Një lukë kanelën. Dhe i përzim gjitha, dërsa të bëhet kremi uniform. Për ta përë masën sa më homogjene, dhe kalojmë në blender. Ganashin do ta hedhim në qesën e pasiqërisë. Tani është momenti që masën ta vendosim në frigorifer për 30 minuta. Ndërkohë që po presim që ganashi të ftohet, neve do fillojmë të përgatisim çokoladën duke temperuar. Çokoladën e zezë e shkrim në 45 gradë në mikrovalë për 1 minutë. Atëherë kemi arritur temperaturën e çokoladës 45 gradë dhe do t'a ulim në 27 gradë. Atëherë hedhim në mermer për ta ftohur. Duke e përzier me një spatullë. Ta bashkojmë tek tas. Me pjesën tjetër. Të rehodhëm çokoladën që ishte 20 që e ulëm në temperaturë 27 gradë, e bashkuam me çokoladën që kishin në tas të ngrohtë. Dhe arriti temperatura 31 grad, e cila është e gatshme dhe themi se është e temperuar. Tani çokoladën e kemi gati për ta hedhur në formën e çokoladës, e cila është material polikarbonat. Kemi dhe ganashin që kemi nxjerrë nga frigoriferi. Ndërkohë mbushim dhe formën me çokoladë për të krijuar këmishën. Lëvojmë çokoladën që na tepron. Pasi mbushëm formën me çokoladë dhe për të krijuar këmishën e përplasim pak në mermer për të hequr ajrin e tepërt që është brenda. Dhe tani heqim çokoladën e tepërt. Duke përplasur. Dhe tani është momenti për të bërë mbushjen me ganash. Më pas bëjmë mbylljen e këmishës së çokoladës.
Pasi e kemi mbushur me ganashin dhe i bëm mbylljen me çokolat. Tani është gati për ta futur në frigorifer për 2 orë. Pasi çokolata ka ndenjur për 2 orë në frigorifer, e nxjerrim nga format. E vendosim në pjatans. Atëherë bëj një prerje të tërtor për të parë pjesën e garnashit nga brenda. Kjo është çokolada me kanel që përgatita për ju sot. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.